Qeveria shqiptare ka miratuar një vendim i cili parashikon mënyrën e regjistrimit të shtetasve shqiptar që jetojnë jashtë vendit. Vendimi synon që nëpërmjet regjistrimit në portalin e Albania, shqiptarët që jetojnë jashtë vendit të përfitojnë shërbimet e gjendjes civile, si edhe të drejtën e votës. Konkretisht deklaruesi plotëson formularin e deklarimit me të dhënat e adresës së saktë në shtetin ku jeton. Në rast se kryefamiliari ka dhe persona të tjerë në certifikatën familjare, bën edhe në regjistrimin e tyre. Të dhënat që do të hidhen në portal duhet të shoqërohen edhe me dokumente zyrtare që provojnë generalitetet e shtetasit dhe adresën e plotësuar në formular, të njohur nga autoritetet e vendit ku jeton. Këto të dhëna më pas do të verifikohen nga punonjësit e zyrës së gjendjes civile. Vendimi parashikon gjithashtu se në rast të ndryshimit të adresës, shtetasi deklaron adresën e re brenda 60 ditëve nga data e lidhjes së kontratës së qiras, apo shitblerjes së objektit të banimit, si dhe çdo dokument tjetër që provon ndryshimin e adresës. Ky vendim i qeverisë vjen në një kohë kur Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është duke përgatitur materialet për të shqyrtuar mundësinë e implementimit të votës së diasporës.